Kam zanë be. Është hera parë që unë ze be live me mesën time të vogël. E fuqa në arkivol me durët e mia, që se Greca nuk kërkon falje që ka për t'i bërë Giovanna Nikolli. Nuk më ha trapi as për shtet se e di se janë të më po, as për kërken. Se më ka rënë qafë. Maje, men pas e zhvesha lakuriq mes Tiranës. Që se më nuk më kërko falje. Tash pa e shofim, kush e ha, ju që të shkruni kështu. Se ti të burra më pse s'vjen? Pse se hap telefonin? Ja ku po i bi, Greca TikTok, s'po e hap as telefonin si gjë, as Instagram s'pun. Kaq klysha, sa do më shifesh? Sa do më shifesh? Gjeneronin që unë nuk e maj fjalën. Më thoni, më keni drejt marrë me më shtynë sorrat, në që se nuk e marrë fjalën Giovanna. Jo, më them me plot shpirt, hajde më degjeneroni, më bëni çfarë doni, në që se unë nuk e maj fjalën këtë radhë. Se nuk e lejoj njëri unë me më thanë mu kush lëpirse, pa i bëm gjë, se mi pa bë gjë halal. E për me më dalë në shajt mua aty kot. Kush është ajo si dhe lëshon? Kush është Greca si dhe lëshon? Kush?